بسم الله الرحمن الرحيم أمرنا الله مدد مشيش من مشيش درويس إن الواري بفتي مفتني سنطاقس وأصاب بأطار كانية فني نسيمي إرس مكتوباري إيش مفتي تطاقس علي فكرية فني الصعبي إن الواري إيش كري مامي مفتنيس أفلس مجيسة أيوب فني سلماني إداشوري إمامي جامي سنعاد فني علي تندروار قولي إنك مفتنية تندروار وجهات أيوش مترسبكتوار مصافين Malejoni që gjithë juve fillimisht ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, rahmeti dhe bereqeti Allahut qoftë mbi ju. Të nderuar misafir, mirëse keni ardhur në manifestimin e natës së Rakaibit, manifestim i cili organizohet nga Myftinia e Bashkësisë Fetare Islame të Tetovës. Sonte për ju kemi përgatitur një program nga kori i Myftinisë të Tetovës, i përbërë nga disa nxënës të medreses, disa bevu shku, disa student nga Fakulteti i Shkencave Islame në Shku, të udhëhequr nga referenti për kulturë pranë Myftinisë të Tetovës, doktor Hysein Efendi Rizaj. Pas përfundimit të programit, do të kemi nderin dhe respektin që fjallën e rastin të amërë Myftiju e Linderuar. Duke mos të dashur që të zgjatën më tepër, tani do t'i lërë në shëqerin të kohit. E'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahumma inna nas'aluka
Oh.
Yeah.
παρακείται κάτι στο βούκο, λούσιμο νόμο μου και πιο κερδισμένη μοίρα δεν την ύψα. Τα νερούα ατζαμάτ, τα νη πιάνε την εράστη, εκά μυστίου είναι νερούα, μυστίου είναι τόπος, δώσω τον τόπο τα νη ερμήνεση. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله وكيلا الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين الذي قال في حديثه اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان صدق رسول الله فيما قال أو كما قال dhe shumë të respektuar vëllezër besimtar i nderuar imam i kësaj xhamie i xhamati në hadet e diu këshilli i xhamive këtu në xhamatin e fshatit Latin në krye me profesor Zuri. Të nderuar hoxhallar, mësues tonë shpirtëror që nga xhamit të tyre i janë nisur dhe na shoqërojnë bashkërisht që ta zbukurojnë edhe më tepër këtë mezhlis, këtë program i ndërori kor i muftinis, djerën të ri, me zërën bukur, Allahu shëndet, jetë gjatë dhe sukseset të jetë, të cilin e vëderon kolegu i, doktor Hosein Efendiu, të ndërori kolegë të mi nga muftinia, që të jemi bashkë, profesor të medreses, antar të muftinis, i nderuar bashkimam para prak i muftinis tonë, hoxha dhe afizin i nderuar, Hafez Ejub, efendi Selmani, dhe shumë i nderuar muftiu i mëhershëm, Haji Ali Fikri Efendi Esati. Të ndëruar në këtë natë të madhe të regajimit, këtu në këtë shtëpi të Allah Dhul Gjelal, në këtë Bejtullah, kaq të bukur dhe kaq të pastërt, më lejoni që gjithve me njët lutje dhe duaje të ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, rahmeti dhe bereqeti Allahu Dhul Gjelal qofë mbi të gjithë ju, mbi të gjithë ne, kudo që të jemi dhe kur do që të jetë. Të dashur të pranishëm, gjdo herë
në çdo kohë, në çdo moment, në çdo rast, e sidomos në netët e mëdhaja, për çdo gjë, për çdo nimet, për çdo dhunti, për çdo bereqet, për çdo të mirë, për shëndet, për kohë, për mundësi, për bereqet, dhe për mundësi që Allahu Xhelal neve në ka dhënë sonte të jemi këtu bashkërisht. Falënderimet, hamdi, shukri, lëvdatat më të mëdhaja tonë nga shpirti, nga zemra, si gjithmonë, si çdo vend, i takojmë dhe do t'i takojmë vetëm Allahu Xhelleshanu, veçën dhe gjelatë. Salatët, selamët, për shëndetje tona nga zemra, nga shpirti, janë për më të dashurin e Allahu të gjelatë, janë për fulën e pejgamberëve, janë për pejgamberin e fundit, janë për imamin e pejgamberëve, për Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm dhe për gjithë besimtarët deri në ditën e Kiametit. Të dashur vëllezër, sonte është një kënaqësi e veçantë për gjithë ne dhe për mua në veçanti që me kolegët vendosëm që për këtë vit të 2023-ës manifestimet tona të fillojmë me natën e parë të madhe, duke filluar tre muaj të shenjtë që ata kanë filluar në 23 janar, por sonte e gjumaja, natë e gjumaja parë e muajt Recep, është natë e regaimit dhe kjo është natë e parë e madhe e bekuar ta fillojmë në këtë Bejtullah, ta fillojmë në këtë mesxhid. Të gjithë ata që kanë menduar, kanë planifikuar, kanë kontribuar, janë sot këtu, kanë përgatitur dhe mikpriqen, dhe gjithë ata që kanë dhënë sado pak një kontribut në këtë drejtim, Allahu t'i nderoj, Allahu t'i shpërblej, Allahu t'i gëzoj në dunja dhe në ahiret. Të nderuar, pejgamberi alayhi salatu vesselam, për cilin Allahu dhul xhelal në një definim thot: "Ve ma arsalnake illa rahmeten lil alamin." Ty nuk të kemi dërguar për tjetër përveç se mëshirë, rahmet për botrat. Ai neve në një dua dhe lutje të ti për këto tre muaj të bekuar na drejtohet duke na thënë në lutjen e ti: Allahumma barik lena fi Rajab wa Sha'ban, o Zoti im, o Allahu im, neve na jep bereqet, na bën të bekuar, në bënd bereqetli muajnë Recep dhe muajnë Shaban, dhe bellina Ramadane dhe në mundësor neve që të arrim muajnë e shenjë të Ramazani Sherifi. Kjo është hadithi në formë duaje dhe lutje e pejgamberit alayhis salatu wassalam, që është drejtuar Allahut dhul xhelal, me të cilën të gjithë ne, duke thënë me gojë me shpirt, amin në të duat pejgamberit
عليه الصلاة والسلام الله ذو الجلال كت موه رجب موه që vjen شابان dhe pastaj موه رمضان إشاء الله neve në mundësam që të bëjmë lutje dua sa më tepër ibadet sa më tepër dhe gjithë lutje dhe dua الله ذو الجلال të në bëjë kabul të dashur vëllezër netët e mdhaja, ditët e bekuar, muajt e bekuar, që janë muajt cilët janë të theksuar me ditë saktuar nga Allahu dhu gjelar disa për tyre. Të përmendura, të përkujtuara, çdo njëra për tyre me hadithe, me fjale, e pejgamberit a.s. me përvojën, praktikën dhe përditshmërinë e pejgamberit a.s. Këto janë mundësi që njeriu sa më tepër të bisedojë me Allahun xhelaluhu dhe xhelaluhu. Të bisedojë goja jonë me Zotin duke lexuar Kur'an, duke bërë ibadet, duke agjëruar duke falë në masë, të bisedoj me Allahu dhu gjelar, shpirti i, duke shpirë, duke pastruar në brendësinë dhe, atë që quhet, inat, smirë, mlef, urejtje, shpirtje, re, gënjeshtër, mashtrim, të gjitha këto, duke i pastruar nga shpirti i, nga brendësia jonë, kjo është një mundësi që t'i lutemi Allahu dhu gjelar. Duke i lutur Allahun dhul gjelal, edhe goja jonë, ajo pjesa fizike e gojës, ajo pjesa fizike e syrë, e veshë, e qenjes tonë, të gjitha gjymtyrë, të gjitha organë, të gjitha pjesë, e dorës, e këmbës, me të cilat njeriu do të ketë kujdes, që syrë, veshë, dora, goja, këmba, mimika, lëvizjet, ose nxjerrin nga rruga e Allahu xhelaluhu dhe xhelaluhu. Por njeriu ta mbroj originalitetin e vet, mbrëmësinë e vet, shpirtninë e vet, fetarsinë e vet, ta mbroj originalitetin e vet për dal para Allahu xhelaluhu dhe xhelaluhu. Të dashur, këto netët e mëdhaja nuk janë vetëm për xhallar, nuk janë vetëm për imam lerë me jezine mualinë për shami, nuk janë vetëm për haqilere, nuk janë vetëm për njerës që kanë mundësi dhe kanë mendosur të falin pesko në masë. Këto netë të mdhaja dhe këto ditë të mdhaja janë të mdhaja për shdo njëri, pa marë për asysh, ku është, qëfar bënë, si me pronë, në qëfar zanati, profesioni, apo vendi, punë është, originaliteti njeriu është që të Allahu dhu gjelal të dalë me zemër bardhësi, të dalë me gjunahet të falura dhe të dalë njeri që Allahu dhu gjelal do të nash probleme më të mirat e ti nesër në varë, por edhe në ahiret kur të dalim në huzurin e Allahu xhelaluhu dhe xhelaluhu pas ringjalljes dhe pas daljes nga varrezat për të caktuar çdo besimtar në botë kudo që të jetë, kudo që ka qenë dhe kudo që do të jetë në të ardhmen, të jetë njëri që Allahu dhul xhelal do të na falë kusuret, gabimet e gjunahet dhe të gjithë të jetë të orientuar për në xhennet, në shpërblimin, në dhuratën nga Allahu xhelaluhu dhe xhelaluhu. Prandaj të nderuar, këto netë të mëdhaja janë netë që çdo herë goja e njeriut ka nevojë më tepër ta përmend Allahun dhul xhelal, më tepër ta përmend pejgamberin alayhissalatu wassalam, më tepër të jetë në hijen e rahmetit dhe mëshirës së Allahut xhelaluhu dhe xhelaluhu, që mund të fitojë në dunjë, në zana, në profesion, në familje, rreth më të ngushtë dhe më të gjerë, që mund të fitojë është rruga e vetme e njeriu. Nuk ka rrugë tjetër për të dalë njeriu si njeri, si Adem në vete i suksesshëm në këtë dunjë. Kur njeriu si Adem në vete është i suksesshëm në këtë dunjë,
atjera eshte i sukseshëm, edhe si hoqë, edhe si haqji, edhe si mësus, edhe si doktor, edhe si inxinjer, edhe si zanatçi, edhe si cilin do zanat që ta bëj, pa tjetër të ndëruar që ajo të jetë i sukseshëm. Të dashur dhe shumë të ndëruar vëllezër, unë para se të vi këtu me disa kolegë të mi, përkujtoja një disa fjalë që kam lexuar nga një prej profesorëve tonë të nderuar të botës islame, i cili bën një krahasim shumë të bukur dhe thotë. Ai bën një analizë në mes pikturës, kornizës pikturës dhe murit ku varet piktura. Thotë shqyqoni, nuk është ajo që pikturës i jep kuptim korniza, as muri, por është piktura që jep kuptim edhe kornizës, edhe muri, për arsye se ne në zbulime që zbulojnë në ma djetarët, arkeologët, shkencëtarët, edhe në përshpella, edhe në përshkëmbi, edhe në përkurës, mund të gjejmë shkrime dhe vizatime shumë artistike, dhe ajo jep kuptim ati guri, i jep kuptim edhe asë shpele, i jep kuptim edhe ati vendi kur është. Por nëse shkrimi dhe vizatimi, piktura nuk ka peç, atëherë as muri, as korniza nuk mund të jetë peç pikturës dhe kuqë tjetërës. Dhe simbolika e saj është, nëse njeri, si njeri, si çështje pikturës në originalitet, ka peç, atëherë ka peç, zanati, profesioni, puna, veshja, mbathja, ushqimi, lëvizja, ecja, vazifet, detyra, kudo që janë të njeriu. Por ama, nëse njeriu në originalitetin e tij nuk ka peshë, s'ka peshë, as bukuria, s'ka peshë, as veshmbathja, s'ka peshë, as detyra dhe as vazifja që e bën njeriu, kudo që t'jetë dhe kur do që të jetë. Këto netët e mdhaja janë shumë të rëndësishme që njeriu të mbushë me kuptimin e quajtur njeri që Allahu Xhelal pejgamberit alayhissalatu wassalam i thot nuk i dërguar për tjetër vetëm se rahmeten lil alamin, mëshirë, rahmet për botrat, mëshira vjen për Allahu Xhelal, mëshira vjen përmes Gjibrilit, përmes pejgamberit alayhissalatu wassalam, siç është fjala e zbritur dhe vjen tek ne. Ne duke kërkuar mëshirë nga Allahu Dhul Xhelal, kemi mundësi të korrigjojmë gjuhën, veshin, syrin dhe të qenjen tonë. Allahu Dhul Xhelal, të gjitha lutjet e duat që i bëjmë të na i bëjë kabul. Dhe është Allahu Xhelal dhe Xhelal Xhelalu që muajin Recep, muajin Shaban, ta kalojmë me ibadet edhe më tepër. Dhe është Allahu Dhul Xhelal që të mbrim Ramazani Shërifin dhe agjerimet tona, namazet tona, teravijat tona, t'i falim, t'i kryim, t'i agjerojm dhe në fund, faqebarth me namaz, me agjerim, me ibadet dhe me teravij të pranuar inshallah. Dhe është Allahu Dhul Xhelal që çdo musliman, kudo që është në botë, të ketë mundësi të jetë i lirë në lutje, në ibadet, në adhurim Allahu Dhul Xhelal, në shërbim të familjes, të popullit dhe shoqërisëve ku ai jeton dhe ai vepron. Dhe është Allahu Dhul Xhelal që çdo e keqe, kudo që gjitet në botë, pa marrë parasysh ngjyrën, gjuhën, racën, edhe besimin, çdo kush të mos rrezikohet, çdo kush të mos vritet, as kush të mos dënohet, po të gjithë kemi mundësi të jenë të lirë, të veprojnë, të punojnë, ashtu siç e ka krijuar Allahu Dhul Xhelal të lirë. Allahu të gjithë juve ju nderoj, të gjithë ju që jeni këtu dhe të gjithë ata që të na ndjekin përmes kryerjes së shkencimeve që këta të nderuar po bëjnë punën e tyre të shkëlqyer, dhe të gjithë atyre që janë afër ose larg vendlindjes në diasporë, për herë këto 3 muaj, për herë natën e gjykimit, Allahu
të gjithëni, Allahu ju gëzoft, Allahu ju nderoft, Allahu dhul gjelal, gjithë lutjet dhe të dua që i bëjmë të ne i bëjmë kabu. Më alhamdulillahi, Rabbil Alamin. Falëndrojmë muftijun tonë të ndëruar për fjalën e tij të rastit, si dhe lutim Allahun fuqi plot që të jep shëndet, të jep forcë dhe jetë të lumtur. Të ndëruar të pranishëm, po ju afrohemi në fundin të këtij programi. Tani, para se të bëhet duaja nga ishull muftiu i nderuar, do të lexohet një pjesë nga Kurani Famlar, nga Hafiz Abdulrahim Efendi Murati dhe më pas do ta bëjmë dua. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن What do you do?
وزينا بالتقوى واغفر لنا في الآخرة والأولى وحق
حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أنهج بنا مناهج المفلحين، وألبسنا خلع الإيمان واليقين، وخصنا بالتوفيق المبين، ووفقنا لقول الحق واتباعه، وخلصنا من الباطل واتداعه، وكن لنا مؤيدا ولا تجعل لفاجر علينا يدا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قرأناه ونور ما طلبناه بعد القبول منا، هدية واصلة إلى روح نبينا وشفيعنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وإلى روح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليه وعلينا أجمعين، وإلى روح آبائنا وآباء آبائنا وأمهاتنا وأمهات أمهاتنا وإخواننا وأخواتنا، وإلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، استجب دعاءنا بحق التوراة والزبور والإنجيل والقرآن. اللهم لا تجعل في تجمعنا في هذه الليلة المباركة ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا غفرته، ولا عدوا إلا هزمته، ولا حاجة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله قبول إن شاء الله. Dërruar xhamat, këtu është edhe fundi i këtij programi. Ju falenderojmë të gjithëve përzemërsisht që fillimisht tani kanë respektuar marrjen tuaj. Allahu xhaleshanuhu ju shpërblet me mirat e tij inshallah. Kemi edhe disa minuta për namazin e Yatsis, kush ka nevojë, sot edhe disa minuta për namazin.